Njësesi prej 500 kg marijuane dal nga Lazerati është sekuestruar që ator vetunatës nga policia e Gjirokastrës. Në kuadër të këti operacionin të goduar Udin, në pranga ka rënë dhe një prej transportuesve të kësaj lëndë narkotike, ndërsa janë shpallur në kërkim 4 të tjerë. Droga e ndarë në 15 çanta shpine ishte transportuar me 2 automjete nga Lazerati në Oshtev. Më pas aty droga është fshirë në një përrua ku 3 persona do të tërhiqnin me mushka. Policia ka ndërhyrë pikrisht në momentin kur trafikantët, pasi kishin ngarkuar drogën në kafshët e punës, kanë vijuar udhëtimin e tyre por në destinacionin përkatës. Forcat blu ndërhyjnë në Zagori, pikrisht me fshatin Hoshtev, ku kanë arrestuar njërin prej transportuesve, Niko Rizvo. Ndërsa dy transportuesit e tjerë kanë arritur të largohen duke përfituar nga errësira e moti I keq. Sipas policisë, Niko Rizvo dhe dy transportuesit e tjerë kanë përdorur 3 banesa për të fjetur në fshatin Hoshtev. Deri në momentin kur ngarkesa me lëndë narkotike të vinte në destinacion.